Hajde dhe Elul, falë në i fjallë. Me urdhër të komandantit nga Shtutgarti Samir Gervalla, pronori i NJ-t, ju urën miqve edhe dashamirve urime vitin e ri. Hasmave, nëmën Gervallës javë shifë sharë rëpt, a i si ta kojnoti ty e jaronave tu. Urime se njare e Gervallë pritë shumë e shumë. Nderime komandant, urdhnin ta kreva, vidjen ta qojë.